lëngje. Besoni nga kostumi që ka veshur Ola, mund ta kuptoni që gjendemi në Shqipërinë e mesme. Apo jo, Ola? Po. Edhe është një kostum 100 vjeçar dhe un kam derën që e vesh sot atë vend. Edhe është një kostum në fakt i mrekullueshëm, por ka dhe një veçantë tjetër, që dikur para 100 vjetësh, edhe diçka pas 100 vjetësh, nuset e vishnin këtë kostum pas natës parë të martesës. Kështu që Ola e ka veshur, me që Ola tashmë është lumturisht e martuar me Esdalinin, kështu që i takon ta veshë këtë kostum. Po thoshim që jemi në Shqipërinë e mesme, por se në cilin qytet jemi do ta zbulojmë tani dhe unë do t'ju jap disa të dhëna. Ju jam shumë i sigurt që do ta zbuloni se cili qytet që është publiku këtu në studio, por edhe ata që na ndjekin nëpërmjet ekranit. Pasi ky ka qenë një nga nyjet më të rëndësishme të Via Egnatias. Por gjithashtu në të gjendet një nga kalat më të mëdha fushore në Shqipëri, e cila është mbi 2000 vjeçare. Aleksandër Xhuvani, një nga studiuesit më të njohur të Shqipes, ka dalë prej këtij qyteti. Shkolla e parë mesme në Shqipëri, Normalia, është themeluar pikërisht në këtë qytet. Madje ky qytet ka edhe një pus që lahet vet. Po, më bëre shumë kurioze. Mund ta di pak më tepër për këtë pus? Ideja është kjo, Ola, që pusi sillte aq shumë ujë sa që uji dilte sipër dhe derdhej dhe lëpinte muret e pusit, muret anësore të pusit, dhe prandaj quhej pusi që lahet vet. Madje ka dhe një këngë për këtë pus që lahet vet. Por nuk mjafton me kaq dhe tha shumë pak në fakt për gjithë ato çka mund themi për këtë qytet. Por ky qytet gjithashtu është edhe vendlindje e kompozitorëve të njohur, Mustafa Bodini, Leksi Vini dhe Isuf Myzyrit. Pra, besoj se tani e keni kuptuar se për cilin qytet bëhet fjalë. Edhe një, edhe një, Elbasani! Sot ne uftimin ton do të vazhdojmë në dasmën tradicionale elbasanase. Je gati, Ola? Pa diskutim, le të filloj dasma! Kur hyrna në port të këllës, dy qesme që pashkërshim. Kur hyrna në port të këllës, dy qesme që pashkërshim. Elbasanit. Apo si të shpëlqejnë Elbasanit të quhet dasma elbasanase. Dhe ne në fakt jemi të porta, tek porta e Kalas. Kënga që dëgjuam ishte pikërisht ajo për portën e Kalas Elbasanit. Dhe ndryshe nga dasma shkodrane ku unë isha nga krau i Nuses, këtëherë do të çojmë Olën te krau i Nuses, Zoti Kreshnik Belegu, drejtori trashëgimisë kulturore të Elbasanit që e pret aty. Nëse erdhët, Zoti Kreshnik. Nëse u gjeta. Nëse erdhët. E, Ola, nuk është kollaj të e cështë me atë të pustan. është pak e mështë. Ndërko, që unë do t'jem nga krau i dhëndrit, dhe duat ftoj këtu dajon e dhëndrit. Këtë të përmën të mërë. Në përmën të mërë, në përmën të mërë. Me di zena. Në e dhëndrit. Kemi fillu këtë dasëm elbasanase. Po, natyrisht që edhe në Shkodrën e kishim traditat katolike dhe traditat muslimane. Po edhe në Elbasan ka tradita kristiane dhe ka tradita muslimane. Si janë ato? Dasmat janë afërsisht njësoj, por ndryshojnë rritet. Kemi muslimanët, për shembull, vjen paja e Nuses, ditë në njëjtë, ke dhëndri,
Dhe më lidhet shok e shoknie farefis i dhondrit. Vandrit, shofin pajer, të dilin, kur vjen nusja, pritet me oris, sheqer, dhe karamele. Që do të thot, oris, bereqet, sheqer, amëlsi, dhe karamele, po amëlsi. Po amëlsi gjithashtu, me ishku jeta amël. Amël. Kurse ke krishterët, ndryshojt, se ashtë oris, rrushe that dhe bajame. Këtu është ndryshimi, le të themi, në ritualin kur vjen nusja. Po, do të thotë, bereqet, amëlsin dhe bajame e fort. Fort. Po, po duhet jetë nusja e fort apo dhondri e fort? Apo dy bashkë? Nusja se ka punë e dhondri. Zoti Krishtika, u thamë gjitha për ritualin. Ke nusja muslimane, përveç atyre që thamë i diju, hudhëshin edhe pare, pa cilat... S'kishe ku të qojë topin, mi vjetë, s'kishe ku të lejë. Ajo ishe elementi rastishme, që kishin paret, kishin begati, kjo ishe ideja. Dasma që fillon dhe kjo ke fjesa, ajo që i dalon dhe shumë i disë kristianëve dhe muslimanëve, ishe pëse vajza për të arritur kohon edhe zhvillimin pjekurin e saj, i duheshin nga mosha 13 vjeç, dhe në mosha 25 vjeç që do martohesh, pra i duheshin kohë shumë e gjatë. Pa ma ishte përzgjedhur që kur ishte 13 vjeç? E kishin përzgjedhur që 13 vjeç. Kurse tek ortodoksit, fjesa nuk zjaste shumë, zjaste një vit, po ajo që ndryshon dhe ishe sepse prindrit e vajzës kërkoshin djalë. Po që se vajza nuk e pëlqente? Që se vajza nuk e pëlqente, pa dyshim që fjesa ishe prishesht në moment. Djalë e vendose këtë punë kur bëhet ceremonia e shkëmbimit të... Ose kur shikoheshin për herët parë. Dhe në rast se djalë e pëlqente vajzën, tek tabakaja, e cila ishe bende vetë vajza, qënë dhe dy naza, dhe kjo tërgonë e vjallë që fjesa ka marrua. E kishte lidhur. Kurse këtu nuk dilte fare vajza, vetëm dhandri do ashtim të vajza, vetëm natën e muslimanëve. Kishin më shumë demokraci, kristianët, përse i përket të zgjedhjes së aty. Ku e kemi dhandrin? Dhandri është në tuk e ula në hamam. Në hamam? Po. Hamami është një banjë. E dini që është hamami? Jo. Një banjë publike me avull. Edhe të ashti del, ja, pa vjen me shokët. Më falë një orkestra, po më s'poj marrë vesh, dhëndër, qa pëndodhë, pëse po zjeni? O të zveshin se si pas zakonis duhet me vesh robët e qunit, po robët e burit. Po qa zdo me i vesh ti robët e burit? Po menohë mjerë ti vesh, mos i vesh. Po e mendoj. Akoma se këtë darë të zjenë, po mirë, po atë adetin tjetër që me umyllë të këtë. Tek cepi dhomës në ersirë aty me robat vjetra e me bosi kur zdo me umartu e ke bërë? Ake isha po slerë hadë. Edhe aty të nga cmonin. Po ta kanë mush menin apo jo të një? Po akoma të shofë nusën, se kam po akoma. Po të nusën të garantojmë neve që i kemi, apo e Ola? Ja, aty e kemi. Një moment i cili mendoj që është i rëndësishëm. Burri, në qofë se nuk martohaj, nuk ishe të drejt të vishe i leku në kuq, dhe nuk ishe të drejt të ullës asë njëherë me burrat bisedonde. A i me gjithë mund të qonë të 60 vjetë, 70 vjetë, dhe rrinë të vetë me kalamaj. Pra nuk lejoj. Kjo që sa po shpjegoj është decizive, të mushet meni, apo do me nësë me kopaca që tjetën? Shofim nusën, thashjerë. Akoma të nusja kë. E dhe se jam unë këtu. Dijo, e fillojmë ne, konga e parë është doli dhondri, po vjen quni nga amami. Ta digjojmë atërë. Yeah.
Ola, ne këtej pak me fjallët e kreshtikut, po pak edhe nga engu, e bindëm dhëndrin që të martohet. Andet që po bëhet? Apo se ka gjithur akoma kush që unusen? Edhe ne Alban me zore bindëm, po më në fundi arritëm qëllimit. Zoti kreshtik, më të thua se shfar përndodhë me shtëpinë e nusës, se andeja më bërë me rak? Nusja, pak a shumë e shumë si dhëndri, i cili u la në hamam, lash dhe jo. Ajo rrim qifet një nga skutat e shpis, një nga hauret e shpis, dhe shkojnë në shokit e veta, e marin, ajo normalisht është duke qarë, sepse mendojnë që dhe i do shkëputet nga prindrit. Pa dyshim që është moment që gratë janë tu, gjitha kanë, e kanë provuar atë moment. A këto sot nuk qaj dhe aqë. Qajnë, qajnë. Nese, to qajnë që ma të mdhajnë, ja, qajnë, kanë qamë. Po qajnë. Dhe masi e pregatisin, i flasin që nuk e, nëse nuk pëjikën më fjallë të theresh, pëjikën martosh, po gjërat më fjallë, dëllinë të shmi, i flasin për gjërat e pozitive që ka jeta, kështu që e nxjerrin për atje, fillojnë e lynë, dhe pasaj e veshin me kostumin e tyre, e gjithë ky ritual është midis valeve dhe kangve që ndodhin edhe ke shtëpia vajzës, por atje nuk shtrohet drekë. Nuk shtrohet. Nuk shtrohet. Ama knohet. Të djel knohet, po? Po mirë, atëre do e vazhdojmë shpjegimin, po ta dëgjojmë njerëz se si janë këto këngët që këndohen gjatë kohës që nusja bëhet gati. Faktaj e pam nusen, u mullu me perde, pastaj u vesh, doli, është bërë gati, e ka vërë atë velo. Qëfar ndodhë nga juve? Si, si? Qëfar ndodhë nga juve? Këtej është ajen një madhë? Edhe këtej, dhëndrin e kemi gati në. Po bëhet gati dhe dhëndrin këtu? Pa, gati. Gati. Gati e tamom se kemi? Gati, fara. Po sa të filloj të bëhet gati që të ngrofe tamom dhëndrin, digjojmë prapë ca këngë tjera. Apo jo, kori.
Hajde ulu se e shoqë këta nipat duan shumë edhe mendojnë për ty. Je lov, kështu që re ato ose i bëj mua be. Daj, na falësh daj. Po slang do. Çfarë ta kam usat? Pse? Ka rrije ime kjo? Ah, është dhëndri më i rëndësishëm sot. Dhëndri. Kena dhëndri. Dhëndri dhe qethet, dhe qethet dhe rrugët. Dhe qethet dhe rrugët, dhe rrugët. Po ti s'ke rëndësi parë ti? Ka, Daja ka tjetër rëndësi. Cila është rëndësia Dajës, ma të regoj jërë? Daja ka është maj madhe i dasmës. Oh, është i pari, a i as baba, as nona? Jo, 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 vetëm Daja është i pari. Të tregoj episod vogël që im ka ndodhë vetë, më kam qenë dasë. Në thojnë, qohër një të ashti prit një... Daja. Daja, se po vjen Daja. Ere dolem dhe erë të rrugës. Duhet dilnit në rrugë ju me prit Daja në atje? Po, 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 ba muzika, atje, erë Daja. Kër erë Daja, pa tavolinën të omë bosh. Tavolinën e orkestrantëve. Në këtë kopë, kënote i gjelë pule. I gjelë pule. Gjelë pule. Se mund ishte dhe gjelë Florini, pa ishte gjelë pule. Ka dhe gjelë deti. Ka dhe gjelë deti. Ka ishte gjelë pule, pa kënote. Edhe Daja njo gjelin, tha. Kënoj gjelë, kënoj, tha. Se me këto miqët kanë narë, dhe me këto zotë shpije që ke, 100 vjetë rëndë. Se duhet ishte... Duhet ishte feraj? Duhet ishte. Duhet ishte Daja. Po Berberi, kush është Berberi? Na Berberi. Berberi, nja ku e kemi. Kushe di sa dhe ndurë ke galuar në përdurti? O, smalmen. Po, se këtë do shkoj dhe në vend tjetër për... Do shkojsh prape? Po, po. Këtë pun ka mund. E ka faqen mire i? Po, lojnë dhe. Ta ka këgëdisimi që. Po, tani, ti pse s'jel këtu me rrujt këtu këtu? Pse nuk e bone në dhomë tjetër këtë pun? Këtu se këtu janë dasmorë, shokët, djetë, do përmajnë... Pse duhet me patë gjithë ta? A tjetër do shovin që. Do shovin kur rrujt, kur qetet. Rritet. Po, edhe kjo është ritual. Po, ritual. Dojnë që rruhet dhëndri, qethet dhëndri. Qethet dhëndri. E që ndodhë gjatë kësaj kohë? Gjatë kësaj kohë ka hengë. Ashtona hengu. Alegri, këngë, valës. Që s'ka? Po ti vetë... Ka dhe pare. Paret për kë janë, tani? Pare për Berberin. Po si i mërti kërë? Edhe për Qiragu. Edhe për këtë djali. Kushoj? Këtë e këne kam qëndi, mëse marë vërtimi. Qirak. Si e quni? Gjerri? Jo, Gjerri. Gjerri është me tabaka pasaj. Me tabaka, kur dali quni, që gjive këtyre dasmorve dhe këtyre quneve, ti kërkoj pare, kjo që është Gjerri. A, i që mledh legët nga dasmorët e tjerë. Kjo është Gjerri. Ndërsa, në qovë se do kemë të vërinë, atere të gjithë të dohë dhe pare ke këtë, e këto pare të atë mjetë. Dhe e dhinë dhëndrit. Po, dhëndrit. Edhe, po, pare ditë e maronë. Si marova punë në dhëndin, me këtë bukërësh, atere unë nga qevi që kam se mora shumë pare, dhe marë i vale. E merë vale në ti? Dhe marë se kam qevi vetë, njo se... Edhe, nga kjo përstaj, gjisa të hola, njafë këti djallit, u lotë. Pak. Njisa të hola, njafë se dorovitë ahengu, dorovitet. Aja, ka loge dhe ahengu ti? Po jo, po. Po metet në i gjopë? Jo, po ka diska këtu. Ka, ka. Që e të basë salit, kër mërshin valet, e pagushin vetë ahengun. Po. Po që më të marrë shvalet ti, paguj pa ahengun. Dorovit. Dorovit ahengu që kërcen. Pra, unë me që kërceva, jam të dërru t'ja pare ahengut. Ka që kurios dhe bone, po unë du t'a shofta një të gjithën këtë. Më regullë, e bëjmë në punë. Gati mjeshtra. Yeah.
Nëse mundet bashkë me zonin Krishtik të shikojmë... Kemi të ekspozuar disa nga kostumet originale, tradicionale të Elbasanit. Tani, unë mendoj të fillojmë nga... Vërdojmë ju të Krishtik për para? Të fillojmë nga kostumit të quat edhe robet shqiptarëse. Kjo është kostumi i gruës Elbasanese. Vjen mirë që ka marrë emrin quat në robet shqiptarëse, përfaqësojmë për gjithë Shqipërinë. Është nga kostumet e rallit cili qëndiset vetë me fjari dhe argjendi. Pa dushim është më i bukur i Shqipërisë mesme, është më i ngarkuari. Edhe është kushtari nusëris, apo? Ky është që vesh nusja pak te nuk martohej dot. Megjithëse ishte një punë e vështirë për ta realizuar,
deri tek shtresat e mesme të popullsisë, këtë realizoni e qepnin vetë vajzat. Për ne mbylleshin moshën 13 vjeç. Dhe që nga ajo kohë fillonin dhe qepnin. Qepnin, ky zgjasë një vit e gjysë deri në 2 vjet. Qepe kostumi. Ato Penelopa. Kurse familjet të cilat kishin pare, padyshim i bashkim me lek. Kostumet e bastanit dallojnë nga niveli i jetesës, nga dyrët, si ka qenë atko. Pra dera madhe, padyshim kishte kostumin që kishte më të ngarkuar. Dhe ajo që i dallon kostumet, përveç elementeve florishent, që i mërshet nga natyra, nga lullet, ishin kamat të qitaneve. Sa më të larta të ishin kamat, të rëgon që ky kostum, ose kjo nuse vjen nga një dere e lartë. Dhe kur ato filloshin ulleshin, atëre kuptojnë që ky kostum i qive që keni këtu, që ka vesh ola, të lutem, atë pak që ta shikojmë. Ky i ka qik dvogla. Kamat. A, kostumi Olës po thua? E, kostumi Olës, i ka kamat, i ka qik dvogla. Kështu që nuk i takon shtresave të larta popullsisë, pamë shtresave të larta, ë? Po ajo që duhet të theksoj, edhe kjo gjybe dhe gjybe tjetër, është se këto kanë filluar qepin qysh shekullin 17. Dhe më e bukur është sepse këto gjybe edhe kostumin, po gjybet në përgjithësi i qepshin vetëm burrat. Edhe pastaj duke qenë në ndarjen gjeografike midis veriut dhe jugut, pra gegerisë dhe toskërisës, ka një pasuri kostumografie shumë të madhe. Normalisht vetëm kostumi këshu pa ndërhyre të vogla, ka duket rreth 29 copë. Kemi sjell kostumin e Gutaleshit, i cili është mahat nga kostume më të mira, po nuk është vetëm ky, janë edhe shumë të tjerë, të cilët padyshim fjalë janë një vlerë për. Cila është stresa vishte këtë kostum? Këto vishin, ato kishin kishin gjithë ai lloj, po thoj se nuk kishin ato diferencat. Çfarë të ndodh tani? Tashti ne të shkojmë të marrim me krushit dhe i marrim nusën. Erdhi momenti të ikim të marrim nusën. Pa të vidhë unë. Edhe ti hajde si. Do ikim atëre. Shkojmë të marrim nusën. Hajde. Kërës nuk në mërë dhe i kanë. E bome. E bome. Hajde për aje. Hajde. Qash këtjallë moj nane, që po vjen nga shpia. Qash këtjallë moj nane, që po vjen nga shpia. I ojë gjati bukur nane, shtati si Serbia.
jetëm ju. Vajzat e shtëpis, nga vajzat e vogla e shtëpis, i fut një monedh flori tek kama e djathtë. Padyshim kjo është për të sjellë marrësi. Dhe e shoqëronin dy. Dhe kama do të heqë një djalë i vogël, i cili kur merr atë për një djalë të vogël, i cili nuk është mësuar me lekë, padyshim që kanë një gjë të madhe. Ai merrte mbante për vete. Mbante për vete, ishte vetën atë. Midis para viteve 90, jo para viteve 90, para 40 vjetësh, sa më mend unë. Ai që nxjerrte të hiqte putën nuses, fitonte 500 lekë ose 1000 lekë, i cilë natë kohë ishte goxha shumë, edhe ishte i kënaqesh në mënyrë maksimale me fjalë që kishte fituar lekë. Ty të ka ndodhur ndonjëherë këtë mohabet? Jo, s'kam marrë. Kemi atëre nusen e kemi bërë gati, jemi gati për ta marrë apo jo? Older
Kush Dajan? Dajan. Hajde më Dajan. Erdi Dajan, erdi. Futu, futu mes. Jo. Zdo me nejta aproni, se më shumë? A, aproni. E kena siel nusin shpite dhëndri, po që fa ndovë tani? Dhe kërcej qifti. Do kërcej qifti? Po. Se kërcej qifti këtu? Po. Qa kërcej? Napoleonin. Edhe Shamia Beqari. Digjet Shamia. Edhe Shamia Beqari. Si është rituali tani? Tani rituali është, tani kemi hyrë të mamë në dasmë, ka është fillon dasmë në dizet, gogja. E gjithë dita e djelë kalon pra duke kënu, por nga i 102 kangë që kënohen gjatë gjithë dasmës, gati gjusë për të kangë e në kangë humorisike, kuptonë, njerëzit kanë nevoj qeshi, kanë nevoj mbilës edhe hilariteti që kryova unë me këto gjera që të rëgova, kjo ishë arësia. Brënda atmosferës dasmës. Po, se janë, ka shumë kangë komike, ku mi gjithë plakave, trejeve, mi gjithë qunave... Gatmojnë me njëri tjetër. Po, mi gjithë qunave veqare, mi gjithë se janë qik larkë, po kanga zëri njohet. Pra, kryohet i ambjent në goqaj kanqëm, pa dyshim që ka shumë humor. Dhe, pasaj atë natë, dhëndëri ikën, nuk rëgjë në shpi, ikë flenke i shoku, ke një shoku në gujqë. A, pëse, s'fleqë atë atë e? Ja, s'fleqë atë atë e. Që ikët dhe shoku në gujqë? A, shumë është zakoni, pasaj ditë në handë në flenë në të yë. Kjo është pasaj... Pasaj kjo është histori tjetër që... është histori delikate. Jo, shumë delikate, së është, po... Sos ka se kjo delikate, po... Ma është historia e... Ka të baj me... Me virgjërin. Me virgjërin. Por... Ceremonia të një, se dhëndri... Dite dile shef për e të parë grunë. Që gruje ka, mi shëtë... Aty e mërvesh për e... Aty e mërvesh, i nërën duvakun, hynë mrena... Biles heqë puzën e shkel me kam një djathë... Me kam një djathë... Kam një gjithat vete, kam një gjithat grus, që tjenë bashkum gjithë jetën, pra janë ca rituale e këshu, fusin marri një fmit voglë, pasaj i cili ka hem nanën, hem babët, pra nuk është jetim, e fusin këtë dysheku. Që është djallë. Tani, djallë. Ta sjarojmë, është dhëndri që futet tek dhoma bashkë me nusën. Nusën, pa. Po këtë fmin e voglë e marrin dhe atë në vete, e fusin këto njëzët e dhëndrit, e fusin mërëna, e fusin mërëna në dy qekë, e mëllojnë me qëqafat e, ideja është që bëhat qunit. Lindit qunit. Kjo është që ide. Pasaj mërën balakumet, që gjithmonë, janë gjithmonë tek, nga 17 dhe 35 sopë, varën nga familja... Sa e madhe është? Sa është familja, ndahën balakumet sopë, hajnë ato vetë, a i sa dund hajnë, balakumet normalisht janë pak më të mdhaje se këto. Se ato që kemi... Se balakumet dasme, nuk janë si balakumet e zakonqme. Po si bëhen këshu si... Janë më të mdhaja, janë... Edhe këto janë balakume... Nuk janë balakume që janë bata më me gjeltë, janë në originale, bile zdo të aprovoni. Do të provojmë, për. Së do mos... Pritjerë se ka një... Nuk provojët këshu ajo? Nuk do t'i provojë ato? Dë provojë që ka në mendë martohet. Provojë. Ato zakonisht që jipin atyre që janë beqarë, ta një porë morë, po thëmë i shatë që mund të kënë dhe ato që kanë qëtë martohën për dy të erë, që mund të ajë. Ndahem të copat gjitha, në fakt pjetë edhe në i gotë shërbet, marenda kur hyet, marenda ke dhoma, kur në dhani ke dhoma, pjetë edhe në gotë shërbet. Po dhëndri kur futet për të nusja, ka në i ritual? I përtasë, shokët e veti përtasë, Aja ka hyrë qik ma vonë, ajo, fillim fari për t'iqin. Oooo, mi fa se kur që të bëjnë, ato ju. Si sigur që të bëjnë. Po s'ba si janë dite, këmë dojnë, i ban ditën tjetër. Ju dhe ndry hynë mërë gjak në vetu? Aji... Ka rëzik del ka dera, hynë ka pëngjeri. Edhe... Ceremonia pasaj vazhdojnë në martë, pasaj vazhdojnë dasme dhe t'jarë, këtonë. Atere! Jemi të pjesa më ndezur e dasmës. Napoleoni, thamë. Në ato fillojnë, ta të gjojnë. Thank you.
Pas kam në marë. Ajdeni, ajdeni, ajdeni. E pra, edhe ata e tuan të lumtur për gjithmonë, por edhe këta e tuan e trashëgruan të lumtur për gjithmonë. Urime. E pra, ishin në Elbasan, e martuan dhe një çift nga Elbasani. Falenderojmë Bashkinë e Elbasanit. Falenderojmë gjithashtu orkestrën e ansamblit Isuf Myzyri dhe drejtuesin e saj mjeshtrin e mirënjohur Sopot Sericën. Falenderojmë gjithashtu valltarët e House of Arts dhe drejtuesin e tyre koreografin Ilirian Sulkja. Të nderuarin ish koreograf të Elbasanit zotin Skënder Verçanin. Si dhe dy falenderime të veçanta shkojnë për drejtorin e trashëgimisë kulturore të Elbasanit, zotin Kreshnik Belegu. Mendet. Si dhe për zonjën Linda Spahiu, e cila zotron koleksionin Trojet. Një duartëroviti e madhe. Mendet. Mendet.